Që është përgjegjësi për humbin e jetës ti? Çfarë kemi të bëjmë me mos funksionim shteti, kemi të bëjmë me mos funksionimin aty rahalkave brenda në shkollë, drejtoria, oficeri policisë, ku diun roja jashtë, policia po ashtu jashtë dyerve. E ka fajin TikToku. Nuk është çështje policie. Qëro, ne kemi mbi një dekadë që u bën disa 10-10 raste të ngjarjeve dhe më të rënda se kjo. Ma i mend kemi qenë për debate ku fluturonte koka një gruaje apo të një personi që me lopatë binte e varrosta të çunin aty. Më thon, jam dakord me Lubojin, kanë shku të dia, dia tonë janë bërë të drunjta tashmë, po. Vërtet unë mendaj shqetësimin edhe të rënës po të tjerëve, edhe të grave të tjera, patjetër. Po dia janë bërë të drunjta, po. Dhe kjo është ky shqetësim më i madh. Pse jemi të drunjtë? Sepse ne po na ndjekin njëra pas tjetrës problemet. Por çështja është, po pse po na ndjekin? As mjaftuan 2-3 dekada për të zgjidhur sa qeveri kanë janë ndruar, sa ministra, sa polici, sa psikolog, sa shkolla, sa asgjë. Sot kishte rastin tjetër. Ç'a thotë? Do thotë që ne nuk i kemi rënë problemit në shenjë. Dhe kur ti nuk i bën problemin shenjat, përsëri do të vjen ty me një ehu gjithmonë më të fuqishme, e cila ty pastaj të gosh don ti i shtarruar tashmë. Ato thi ajo që kam frikun është ne mos akomodohemi me kulturën e të pranuarit të krimit, se kjo do ishte fatale pastaj. Por un them që nuk do të isha deri në atë pikë sa ta demonizoja realitetin shqiptar duke thënë se kjo është epiqendra e çdo të keqe që ndodh në botë. Jo. Çështja e dhunës, e thereve, e adoleshenëve është problem global. Statistikat të regojnë që Organizata Botërore e Shëndetësisë fliste për 10.000 të therur adoleshenë në Bashkimin Evropian. Në Amerikë 120.000 në vitëm. Në Australi shumë më tepër, që çdo vitë më tepër, po, dhe më thonë, kjo është një problem global. Dhe ne duke qenë se jemi pjesë e globalizimit, problemit i pjesë e globalizimit të dhimbjes dhe globalizimit të mos zgjidhjes së rezultatit dhe të zgjidhjes. Pse ka dështuar dhe pse dhe globalisht po ka probleme? Sepse kemi një realitet krejt ndryshe nga çfarë jemi mësuar ta perceptojmë përpara. Po jetojmë në rendin e ri universal digital. Ky është një rend i ri universal digital i cili na ka futur brenda një uniformiteti i cili nuk lejon diversitete kulturore. Nuk ta lejon për shkak se pothuajse po ktheni diktaturë digjitale. Kemi të njëjtën format në çdo gjë. Universalisht. Nga shija etike, estetike, nga veshja, nga mënyra si jetojmë, nga të gjitha gjërat të cilat kanë filluar të na fusin brenda i kallëpi, duke na prodhuar të njëjtat format, të njëjtat probleme dhe pothuajse drejt njëjtë zgjidhje. Pse nëse ti je brenda këtij realiteti, atëherë do duhet që të fillosh dhe të gjesh zgjidhjen. A ka karakteristika çdo vend patjetër, dhe Shqipëria ka karakteristikat e veta, të cilat janë të rënda, të cilat i shtohen më tepër problemit global. Ama ky është problem global. Do thuash, a do ta zgjidhim? Po, ne do ta zgjidhim. Brenda kujt? Brenda realitetit ton, brenda mundësive tona. Po si? Unë them që nëse ti shkon, pra dhe qeshe për para ku më thatë policia, psikologu, e tjerë, këto janë zidhja, problemi jo ka qenë zidhja, dhe më thonë tentativa për të mos shkuar, për të zidhë problemin e thelbë. Pra për reaguse, jo parandaluse gjë. Cili është thelbi? Po do të parë njëri ju si qënje, egziston me disë dy dimensioneve, që shpesh e nuk dum të pranojmë. Është qenje shpirtërore dhe qenje sociale. Qofse ne zgjidhim vetëm masat sociale të njerëzit dhe e lëmë jashtë rehatin shpirtërore të tij, lëmë jashtë meditimin, kreativitetin, atë që e përbën thelbin, esencën e tij, ti ke zgjidhur problemin ku fiqen shumë të vogël dhe ja ku jemi me rezultate. Nuk është çështja që ti shkosh kontrollosh thikat atij, çështja është ta bësh atë që të mos të marr thikën me vete. Pra çështja është ta bindesh atë që ajo çfarë bën ti është në kundërshtim me normat morale të shoqërisë dhe normat morale të familjes. Nëse ti nuk e ushqen elementin kryesor që është familja, që është streha e rehatisë shpirtërore për njerëzit, për fëmijët, për adoleshentët, për studentët, masat e tjera ligjore, juridike ti mund ta shpërsosh, mund të çosh 30 policë atje.
por nëse